Mirëmbrëma për të tërë. Mirëmbrëma ju atje. Mirëmbrëma ju atje. Mirëmbrëma ti atje çka ke shikon ti? Kush e tu pa shtretë atë? Kush e tu pa? Hajde këtu, hajde. Ke tu pa Hajde këtu. shtretë, ë? Hajde këtu. Jep tash Çka ke jep, shikon ti? jep, jep, jep. Çka ke shikon ti? Ti tu pa Jep, shtretë. shikon, po çka ke shikon ti? Po Oh. jep tash pas, jep pa. Po ka jep, të jep, të jep, jep. Çka ka bëni këtu? Çka keni? Çka keni? Po njëri shikon aty, bën si gangster ai. Unë nuk e di kon, sa njerëz janë mbledhur, si sa njerëz janë mbledhur. Janë mbledhë pishti, kina pagujt ka 50.000 lek. Po? O vllai, mos të dhash 2.50 që unë ty se s'po më dalin llogarit. Jo, a? Mirë, në rregull. Kush është kjo goca? Kush është kjo goca? Ure po se të pyeta dhe te bari. Te bari i them, te bari që pihet, jo, jo që apo njësoj del kjo, si është kjo? Po, po, po. Te bari bufe, la. Ë, Po. Kush është kjo, Milot? Nëse ke emrin të, se s'kam pet për emrin e të. E, jep tash pres, kjo është kandidate të. Çka kandidat është Po, kjo? kjo është e dyta në listë, mas meje. Ç'e thua? Po, jep tash pres. Beto ti. Po pse, voton njeri për këtë? E, e. Kam investu ke kjo unë. Çka ke bë? Kam investu. Çka ke investuar? Kam investu. e. Çka ke bërë, valla, na thuaj? Në 5.000 euro. Po? Në 5.000 euro. Po? 10.000 herë në parë, 10.000 herë në dytë. Hajde, Ka hajde. thue, rëtë të shpes, më ka shku kjo e birë sa i 2 plus 1 me gjithë Ballkanë. E, e. Nëse, ne duhet vazhdojmë punën Po, tonë. e keni vënë gati ato? Gati? Po, I kemi po, bërë. gati. Unë e kam shkrujt, pas di me e lexu, po nuk kanë. Jo, po, Oh, e kemi vënë gati. Mirë, vazhdojmë? Po. Atëre, e çelim këtë fushat tonën dhe i ftojmë të gjithë dashamirësit tanë me UTK përpara të ka lali shpirt, të ka lali xhan. 3, 4, të ka lali shpirt, Hajde, hajde, hajde. të ka lali xhan. Ua të ka lali zemër, ua të fort e do. Bravo, bravo. Përshëndetje gjithë elektoratit, radhën e ka. Një sekond. Pse s'këndove? Pore, mirë ma kujtoj ke, pse s'këndon ti ere? Pas di me lexu, për ne. Këndo më ma pris vllai të kam vlla. Dëgnoj, rëtë të shpes, Këndo. dëgnoj. Ua të ka lali shpirt, Kam bërë, kam bërë. Kam bërë se e kemi puna, harru fare, harru fare. Baj ta kesh për kafe këtë. Mirë, falenderoj ju. Në, rëtë të shpes, futi e 3.000 herë gjoksit, da. Ua të rëmbë. Lek për të tërë, respekt. Në, valla. në, futi e 2.000 herë gjoksit për fushat. Jo, jo, gjoksi të tërë. Mirë, pushu, ja pushu. Mirë, aty. Vazhdoj. Vazhdojmë. Vazhdojmë! Me 23 qershor! Po! Me 23 qershor! Po! Me 23 qershor! Po! Me 23 qershor! Po! Jeni të ftuar gjithë se të bëjnë nipin synet! Qa thot kjo? ere? Ka thua? Ej! Me 23 qershor janë zgjedhjet. Janë zgjedhjet! Po. Ta shtyjnë datën! Unë kam zonë lokalin! Qa lokali ke zënë, valla? Për Po, rëp të shpes, kam zonë lokalin! e. Oh, jo, jo, di, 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 oh, voni, Milot, voni. lere se po na shikojnë dhe njerëzit e na shikojnë ose BE-ja, ose SC-ja, ose FT. Janë të gjitha ato me radhë, Po, valla. rëp të Apo shpes. si shu? Lere tash. Hajde, vazhdojmë. I nderuar zonja dhe zotrinj. I nderuar shqiptar, fshatar, punëtor, që nga Shkodra gjer në Vlorë, kollo, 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 vare. Qa është kjo? Kjo është këngë, më duket. Më duket se është këngë. Vazhdojmë. Partia jonë, kjo pranverë e kësaj toke të begat, që për një çast më ndali një shok në rrugë dhe më tha, pse duhet të votoj për ty? I thash, nëse unë kam lek, ke dhe ti? Jo, më tha, atëre voto për mua të kem mund të paktën. Ne do të punojmë për një Shqipëri të madhe. Ne do të punojmë për lekët do t'i marrim për vete. Ne do të punojmë se ju jeni mësuar pa lekë. Ne do të punojmë dhe do ndërtojmë rrugën me kosto të larta që dhe po u vodhën të ngelen ca lekë për rrugën. Ne gjithashtu, votën tonë do t'ja japim vetes tonë. Votoni për të ardhmen tuaj dhe të ca shokëve të mi. Në rregull, faleminderit shumë. Ju faleminderit shumë. Shumë ju faleminderit. Shumë ju faleminderit. Dhe tani kam kam për të sqaruar disa çaste të jetës sonë, të aktivitetit tonë. Ajo ajo fotografia atje, ju lutem pak më qartë. Ka qenë një natë e bukur, jo të gjithë ata që shikoni mbritin se i zuri deti dhe e ndaluan. Ka qenë një natë me hënë siç e shikoni. Këtu është drumbaja që thotë voto drumba që Kukësi të buzëqesh. Gjithashtu këtu kemi pas një problem me Milotin se unë isha në mes faktikisht, mes drumbasë edhe këtij, por Miloti nuk pranonte që të ishte anash dhe i dola dhe këtu. Në rregull? Po këtu. Kurse këtu po hanim pizza, këto janë ketchup që shikoni këtu. Kurse këtu është poli... Po, po. Nuk ka nevojë, nuk ka nevojë. Nuk ka nevojë. Nuk ka nevojë. Tani? Tashti. Do flasim dhe Miloti. Do flasim Miloti. Patjetër, urdhëro fol Milot. Para Laçi! Gol! Ishte kjo, para Laçi? Ne, ne kena për të zbatu ligjin. A është e ligjshme kjo? Po, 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 po nuk ja musha mendjen unë me votu për mu, votoni për këta. Tashi, po s'ja mushën mendjen e në këta, votoni për këta. Tashi, po s'ja mushën mendjen e në këta, aha, rep të shpërë të. Dhe në vëlla dy fjallë, ajo, dy fjallë. Ta dëgjojmë çfarë thotë bukuroshe. Më folte, Hajde bukuroshe, fol. Unë jam nga natyra shumë e dashur, um, sepse unë uh, bëj shumë dashur... Uh, fal shumë dashuri, doja të thoja, edhe ju uroj gjithë shqiptarëve kudo që janë nëpër botë, paqe. Më fal, më fal kur thua paqe, e ke paqe beluga apo paqe përgjithësi kështu? Jo, po e di. Ta tregoj tek zyra. Kur thua zyra, e ke llafin për zyra zyra apo zyraja nuse dajës tim? Për çfarë e ke llafin? Zyra, zyra me kolltuqe. Zyra me kolltuqe. Kur thu, kur thu kolltuqe. E ke fjalën për koll apo apo tuç tuç. Se lej ligu të bësh para. Doja të falenderoja gjithë elektoratin të bashkoni në aleancën tonë të portokallisë. Të doja të falenderoja gjithë bashkëpunëtorët. Dua të falenderoj regjisorin, skenaristët, të gjithë regjisorët, të gjithë mjeshtrit, Drejtorin, Karnavalet. karnavalet, di karnavalet, kameramanët e re. Drejtorin, karnavale thua? Drejtorin, shefin e komisariatit. Drejtorin e burgut mos e haro se kemi shok. Edhe, edhe tuç tuçin. Tuç tuç tuç. Tani, tani të gjithë së bashku të këndojmë këngën e fund sezonit edhe le të fillojë kënga, le të fillojë kënga.